aktivitetet e zyres, Besnik? Po, sipas planit kohor të aktiviteteve, data 5 maj do të thotë se do është dita e fundit që KQZ duhet të marrë vendim për kufizimin e shpenzimeve për fushatën e zgjedhjeve, për zgjedhjet që mbahen me 7 qershor 2026, siç e dini, sipas planit kohor, fushata e zgjedhjeve do të fillojë me datën 28 maj 2026 dhe do të përfundoj me datën 7 qershor 2026 para hapjes së qendrave të votimit. Andaj lidhur me rregulloren e përkatëse zgjedhore numër 72 për 2024, për zgjedhjet për Kuvendin e Republikës të Kosovës, kufizimi i shpenzimeve është kalkuluar jo më pak se €1 për votues dhe në lidhje me bazën ligjore, zyra i rekomandon KQZ-s që ta aprovoj kufizimin e shpenzimeve të fushatës së zgjedhjeve në vlerën prej €2.092.202. Pra kjo lidhet me numrin e votuesve në listën preliminare të votuesve sipas ekstraktit që është marrë me datën 30 prill 2026. Faleminderit Besnik. Kap diskutimin, nëse ka dikush diçka lidhur me këtë pikë. Po. Gjatë fjalimit e tha, jo më pak se €1, jo më shumë. Jo më pak se €1 është. Na kemi llogaritur me minimumin €1 për votues. Sikurse që ka qenë praktikë. Në rregull, për votues e ke po jo më pak se €1. Por nuk mund të shpenzon jo më shumë se €1 për se ki 2 milion votues. Apo thua? Po, jo më pak se €1 është vlera minimale që KQZ-ja e përcakton për votues. Meqense se na e kemi një praktikë të zgjedhjeve të 20 dhjetorit. Në rregull, veç sharën e gjosisht se jo më pak e më shumë, po është €1 maksimumi për votues që e lejon KQZ-ja. Në rregull. Ta marrin gazetor të jo më pak se €1. Rregull. Dikush diçka tjetër? Ka qenë e njëjta, €1 ka qenë në zgjedhjet e 28 dhjetorit. €1 ka qenë. Ka qenë €2. Në rregull. Dikush diçka tjetër? Nëse jo e hedh në votim, kush është për? Atëherë në 10 vota për, miratohet rekomandimi për kufizimin e shpenzimeve të fushatës për zgjedhjet e parakohshme.